reportazh shumë i bukur dhe tani kalojmë me një reportazh edhe faktikisht edhe kjo shumë i bukur. Bëhet fjalë për profesionet, pikërisht për art nga argjendi. Ai krijon stoli me argjend, duke lidhur natyrën, mitologjin, po edhe kulturën shqiptare. Stolit që i krijon janë delikate, shpesh femërore dhe mbresë lënëse. Çdo pjesë është e përpunuar duke i u kushtuar energji dhe përkushtim të plot. Të ju njoftojmë me të talentuarin Jetmir Hasani që guximin e ti për të krijuar art e bën në përmjet punimit të stolive me argjend. Si ka filluar tregimi i ti, në rrëfen ai duke thënë se fillimisht në moshën e vogël ishte paksa e bezdisshme për të, të mirte zanatin, për derisa shokët e ti luanin jashtë me top, me gjitha të ai i adoli mban. Cili është momenti këtë që ju bërit ti përkushtohani plëtsësht për punimit të stolive me argjend? Po shikotash, mirna me argjend prej moshës me ari fillimisht, kam fillu të mirna me këtë zanat, prej vogël, shumë i vogël kam qenë, shkesha të babi atër kishmi fabrik për punimin e argjendit, edhe punëtori faktikisht për punimin e arit, edhe prej vogël kishe interes, përsi në punë të babi, edhe shkesha në punë të babi, shifësha senet, ishte interesant. Po masë ne prej moshës 7 ose 8 vjeqare, faktikisht klasa parë kur kom një, verës do me thonë, kam fillu mo, të shkoj në zanat, në thirke babi, gjyshim që ke shko, se duhet, prej vogël atë, fillimisht ishte pak e bezdisshme, di ki që qënia ishin jashtë, i vogël isha, verës ishin shkoshin jashtë, qëshin bazen, po për mu ishte pak ashtu e ditë, është pse muhe, pëse unë e mësme ashtu, po vazhdimisht gjyshje dhe babi dhe agja, vazhdimisht më thoshin, kimi a po hajrin, e di që thonë, ma gjithë, kimi a po vlerën, kimi a ditë vlerën, mas një kohë. E me kalimin e kohës, do me thonë, e pash asaj vlerën e këti zanati që kam, pasi që unë isha 18 vjeqar, e disha gati se gjysën e zanati, disha shumë sene të kryoj, disha vetë diçka të kryoj, ku shumice e trive në atë mosh, kalojnë kohën në kafe ose mirën me gjanët tjera. Po, e pash vlerën asaj, kur fillova edhe si student, kur shumica punëshin në për kafene, punëshin në për punë ndryshme, edhe unë e shifësha vetën si pak si privilegjum që e disha një zanat dhe disha të kryoj prej asgjojt, prej dishkaj, prej një copë metali një sen me vlerë, që dikujna do t'i pëlqej ose do t'i andrej që ditën dikujna, do t'busqeshe dikush me ata që unë e kom drejqë. Për aftësit e të punuarit stoli me dorë, ajna thot që nuk ka qenë as pak e lehtë për të. Aftësit i filloa, do me thonë, me eksperiencë. Këto aftësit nuk janë fitu mbrenda natës ose mbrenda një vjeti, po faktikisht me punë dhe me djeshtë, do me thonë, saher e kumë prej gishtin, e më ka djek dora, e kumë fut gishtin në nacit, ka djek, ajo, do me thonë, prej vetë me eksperiencë, duke mësu, duke pa që shkam punu, duke më spjegu babi, duke më spjegu tjerë. Mund të ratë e kami procedurën se si përpunani stoli. Pa, ta është të tregoj. Atëherë, fillimisht do të filloj me tregu për si e përpunojmë këta. Në fillim, bëhot legura argjendin, faktikisht me metalin argjendit jemi të punu tash, ka me tregu se si punoj. Fillimisht bëhat legura, dhe me thonë sa do të ketë argjend dhe sa do të ketë metale tjera në materialin që do të punojmë. Pasi si që dim që stolit që punohen,
përshkak se ato, nëse janë 100% argjend ose 100% ari, janë shumë të buta dhe deformohen, kështu që shtojmë metale tjetër, asi që është bakri, arit i shtojmë edhe argjend, ndërsa argjendit i shtojmë bakër edhe zink, dhe ato përdorëm për ta forcu metalin që mës ta hupin format që do t'i kryojmë në, mës ta hupin format, mës shtypën ose mës dëmtohen. Kjo është një pjesë që është më vese e përpunume, e pregaditur e hollume, është 1 mm e trash. Tashke do t'a prej, do t'a marrë për qiket mas, kjo është një vatë që do t'a bëjnë një par vatë do t'i punën. Kjo është e fotokopiume, tash do t'ja marrë masën, sa se si do të bëhet e jashtë. Nuk na duhet ma Elena. Kjo ngjitet me lepak thjesht që ta kemi këtu si formën cilin do ta prejmë, ku do të orientohemi për qatë arsye. Ma herët e kam vizatu në dorë këtu në metal me laps ose me diçka, edhe në përmjet asaj janë orientu aty për me prej. Ata është pasi që tash kena mundësi në atrit përdorimi metoda të reja. Kjo është metoda jeme që unë e përdori, po besoj që shumica e din tash. Këtë e kumësu prej pasi që i për cili ato zanatlit ma eminent që janë bot, për cili të Londërës, artar, argentar të Londërës, për cili të Amerikës, edhe prej atyve kumësu shumë sene që për shembull nuk i kanë dit mishtrit këtu Macedoni. Tash për këtë duhet me prit pak derisa thahet. Pastaj fillojmë e vazhdojmë atë procedurën që do ta bëjmë. Mos harroj ta ceki, kjo është na i thënë fude. Këtu jam lidhur me për shembull punën gjatë punës çka punoj, më lidhet pluni, copat e panevojshme që na mesin, i mbledh me këtu. Tash e mbarun këtë prej birat që i qelëm. Këtë e kina qelë, që tash në përmjet këtëve me depërtu edhe me prej një prej format. Tash është punë pak më precize që do duhet tjerë. Me këtë kjo sharë, në i thëjnë apilica këtëve që shtu në gjuhën e neve artarëve, zanatlive, që shtu në kam e pitjerëve e kina mësu. Shqip nuk e di që shi thëjnë. Po është, kjo është për 1 mm të rashësi të argjendit me prej. Ka caktume dhe me thonë, nëse do në me të rashësi ma precize ose të rashësi ma të hovë, do duhet këse pilicë ma e hovë ose sharë ma e hovë. Do duhet se cilën birë, se cilën precize me bëmë. Ta është kjo gati se është në përfundim. Kemi në formën e të dyjave. Këta në dy copa që i përfundum. Ta është do duhet mi jam hek këtë letrën që i kemi në gjithë. Pak të përdorim flakë. Nuk është nëse shumë e rrezikshme, po duhet gjithmonë me pas kujdes pasi që kemi të bëjmë me flakë, kemi punë. Në përgjithësi, zanati i argjendit, zanati që punoj me stoli,
është i rrezikshëm pasi që ka të bëjë me lloj-lloj kemikale ndryshme që punohet. Edhe gjithkohë duhet përdorim maska për mbrojtje pasi që ne dëmton organizmi. Kjo është acid klorhidrik ose thartin mund ta quaj. Këtë përdorim për pastrimin e argjendit. Tash do të tregoj pak më mirë kamerat që tash e. Shifët të që është pak si ma enzime, nuk i ka ngjyrat enzemi me flak. Normalisht duhet ndjenjë të kesh se nëse e tepron mundet me përfundu mushkri argjendi dhe metali ja ku shifët më mirë dhe mundet me u shkri edhe dëmtohet krejt. Tash e futmi prapë edhe këtë në acid klorhidrik. Po mrenda ka një copë të bakrit. Bakri përdorët futet në acid klorhidrik vetëm kur punohet me argjend. Kur punohet me ari nuk futet ajo. Po për arsye se në bashkëpunim kur kombinohen bakri me thartinën japin argjend një ngjyrë pak më të bukur, japin ngjyrën reale që e ka, ngjyrën e bardhë. Pak si bardhë, pak si metal ashtu ngjyrë. Du të thëmë drejtur me ndoj që argjendi e ka ngjyrën më të bukur se tarit, edhe pësa ari e ka vlerën më të madhe se argjendi. Këto janë, ne ju thëjmë lim ose gdhenjëse, do të gdhendim argjendin këtu, do të përpunojmë për shembo pasi që janë të punu me ndorë, nuk kanë mujtë krejt format tjenë të njëta, dhe me thonë. Edhe tash me përdorimin e kësaj, do të mundona pak ti reguloj gabimet ku janë. Do të mundona për pa tjetër është ti përmisoj gabimet, që mos të vrejhen gabimet me sy të lirë. Në këtë periud, për shembul, jam e kam një ashtu, kjo është një skelet që do t'a bëj, për shembul, do t'i vënohet edhe një pjesë tjetër ku do t'bëhet si unas. E kam prej një shoki, është rokera i shoki, e ka kërku e këtë. Edhe do t'bëhet edhe si unas ku syt do t'vënohet një rubin të syt kam javënu. Ato që më kanë në Instagram, unën me e pa kur t'a nxeri, kur do t'a publikoj këta. Duke pasur parasysh sa i studion, ne e pyetëm se çfarë do të vazhdon të mëtej, të ketë prioritare diplomacin apo përpunimin e stolive me argjend, ndërsa a i në tha kështu. E kam një këshill pi babit tem, që më ka thonë për shembull, dyqani nuk t'hik. Ketë e ki zanat, ketë ta njëtën ki me pas, se e ki mësu dhe ta njëtën ki me pas. Mirë po, për momentin unë njëtë, faktikisht kur i kam caktu qëllimet e mija tjetës, e kam si prioritet njerë, ta kryj fakultetin, ta kryj edhe masterin. E pas asaj do të vendosi se qka ma të tjerë. Mirë po asë njëherë, dëshira e ma është tash me mundësinë se do t'jemi aftë edhe ma të tjerë. Asë njëherë nuk do t'a anashkaloj zanatin ose këtë punën që e kam, aftësin që e kam dhe që e punaj. Argjendi është element metalik me numër atomik 47. Ky metal është gjetur në koren e tokës në formë të pastërt, në formë të lirë, si lidhje me arin dhe metalet të tjera. Argjendi është përpunuar për njerëzve që nga shekulli i 5 para Krishtit. Është përdorur shumë nga Asirianët, Gotët, Grekët, Romakët dhe Egjiptianët. Një kohë, argjendi ka qenë edhe më i çmueshëm se ari. Kryesisht, argjendi vinte nga miniera e Laurion, diku 50 km në largësi prej Athinës. Tek Egjiptianët, argjendi ishte i njohur edhe si metali hënës. Argjendi ka kohë që është vlerësuar si një metali çmuar. Metali i argjendit është përdorur në shumë sisteme monetare para moderne, ndonjëherë edhe së bashku me arin. Si një prej 7 metaleve të antikitetit, argjendi ka pasur rol të qëndrueshëm në shumicën e kulturave njerëzore. Argjendi është përdorur në aplikime të shumta përveç monedhave të tilla, si panele diellore, filtrimin e ujit, bijuteri, stoli, sende me vlerë të lartë, e në kuzhine e të tjera. Argjendi pengon rritjen e bakterieve dhe kërpurdhave në veshje, si për shembull tek çorapë.